Këtë të njëjtë policia e Pogradecit ka parandaluar për shkallëzimin e mëtejshëm të një konflikti me armë zjarri. Policia është njoftuar se në fshatin Tushemisht janë konfliktuar në rrugë për motive të dobta shtetasit AP 25 vjeç dhe shtetasit tjetër GJ 33 vjeç, të dy banues në Pogradec. Pas këtij konflikti dyshohet se shtetasi AP ka shkuar në banesën e tij në fshatin Tushemisht dhe ka marrë një armë zjarri tip Kalashnikov me qëllim që të ndiqte personin me cilin ishte konfliktuar. Reagimi në kohë i policisë Pogradecit bëri të mundur për ndalimin e përshkallëzimit të mëtejshëm të konfliktit mes këtyre dy shtetasve, pikërisht në një lokal në Tushemisht, ku shtetasi AP, pasi kishte marrë armën, kishte hyrë në ambientin e tij për të kërkuar shtetasin GJ. Por sa ka parë shërbimet e policisë ku i fundit është larguar me shpejtësi. Policia e Pogradecit ka ngritur grupe kontrolli dhe po vijon krehjen e zonës për kapjen e personit. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, si dhe dokumentimin e plotë saj.